Në Edmonton të Kanadas po zhvillohet gjatë qershorit kampionati botëror i futbollit për femra. 24 skuadrat më të mira nga gjithë kontinentet po garojnë midis tyre deri në finalen e madhe që do të mbahet në ditët e para të korrikut. Kampionati botëror po ndiqet me interes edhe në Shqipëri, ndonse ekipi i saj kombëtar nuk arriti të kalojë fazën eliminatore. U ndeshëm me ekipet që kishin vite që provonin me u kualifikuar, nuk kualifikoheshin, kështu që për ne ishte sukses për Federatën Shqiptare të Futbollit, edhe në përgjithësi për futbollin e femrave ishte sukses. Megjithatë, ambicet tona janë gjithmonë më shumë dhe kërkum edhe në këtë eliminator të mjeni më të mirën për mashtisën e ranë në ekipet më të forta të çdo vaze, por edhe çdo keqje ka të mirën e vetë, sepse përfitum shumë me eksperiencë kundër këtyre ekipeve si Norvegjia, Holanda, Belgjika, Portugalia, ekipe domethënë që kanë vite që janë konsoliduar në futbollin e femrave. Kampionati i futbollit për femra nisi zyrtarisht në vitin 2009 pas një turneu promovues në vitin 2007. Liga e parë u luajt në vitin 2010-2011. Ekipi Ada i Velipojës doli kampione dhe për të parën herë përfaqësoi Shqipërinë në Ligën e Kampioneve për femra të organizuar nga UEFA. Në fillimet tona ka qenë pak e vështirë sepse nuk është një vajzë që luante futboll ishte pak, por tash, domethënë, edhe njerëzit janë ndërgjersuar dhe i kemi fansa më të mirë, nuk e kemi patur problem tashmë. Mbështetjen e federatës e kemi pasur gjithmonë dhe kjo është një gjë e mirë për ekipin tonë, sepse pa ato ne normalisht nuk kemi ku shkojmë. Po edhe fansat besojnë se me fondet edhe me çdo gjë tjetër do fillojnë të krijohen sepse federata po punon dhe normalisht do bëhet çdo gjë çdo ditë më mirë. Drejtuesi i parë i ekipit kombëtar të futbollit për femra Altin Rakli thotë se kampionati vendas është ende në fazat e para, megjithatë ai ka zbuluar shumë talente në Shqipëri dhe në Evropë. Pra kemi sidomos shqiptarë të Kosovës apo Malit Zi apo të Maqedonisë, po sidomos të Kosovës që jetojnë kanë vite që jetojnë jashtë. Dhe që lozim futboll shumë mirë, domethënë shumë me cilësi se sa vajzat tona që për momentin luajnë në Shqipëri. Megjithatë nuk duam që t'i marrim gjithë lojtarët nga jashtë, sepse duam ta zhvillojmë futbollin tonë femër edhe këtu në Shqipëri, se ndryshe, domethënë ç'a kuptimi do kishte. Ne kemi kampionat femrash këtu dhe bëjmë një alternim të lojtarëve nga jashtë, më të mirat që janë nga jashtë, me disa më të mirë që janë kampionatin tonë. Në vitin 2013, Shqipëria kaloi fazën para eliminatore ndaj Luksemburgut, Maltës dhe Letonisë dhe u kualifikua për në fazën eliminatore të botërorit. Vajzat shqiptare janë po aq të pasionuara sa edhe djemtët ai dhe brenda pak vitesh kanë arritur rezultate domethënëse në fazat eliminatore të kampionateve evropiane dhe botërore. Çdo fillim e ka vështirësinë vet, sepse duke ne futbolli femrave nuk njihet fare. Do të thonë, aplikoj me femra individuale që luani në përlagje me meshkuj, kalçeto. Pra, pothuajse zero. Kështu që ne fillojmë nga zeroja. Ta fillosh nga zeroja, nuk mund të ngrihesh për 5 vjet, as për 10 vjet. Do minimumi 30 vjet. Megjithatë, e rëndësishme është domethënë që Federata Shqiptare e Futbollit dhe ka gjithmonë në ndvëzhgim futbollin e femrave. Pra gjithmonë jep akses këtij sporti, gjë që përshifet edhe në kampionatin ton. Pra çdo vit numri i skuadrave po rritet. Kapiteni i ekipit kombëtar Aurora flet me krenari për ndeshjet e para dhe fitoret e para me klubet dhe me përfaqësuesin e Shqipërisë, nga ndeshja e parë kundër Maqedonisë në maj 2011 në Pogradec dhe deri te fitoria me Greqinë në Tiranë për eliminatoret e botërorit. Aktualisht kombëtarja e Shqipërisë po përgatitet për ndeshjet eliminatore të kampionatit evropian, ku shorti e kanë nxjerr përballë në grupin e tretë me Francën, Ukrainën, Rumaninë dhe Greqinë. Kemi vajza që është Fatmir Bajramaj që luan me ekipin e Gjermanisë. Nisë është Kosovar Aslani, është ka vajza plot që luajnë ekipe që janë goxha nivellet larta. Pasaj dhe vajzat që vinë ekipin tonë luajnë në ligat e para, në Rosengard, në Suedi, në Norvegji. Trajneri Altini është gjithmonë në vëzhgim për vajzat e reja, sepse ekipi normalisht duhet përforsuar çdo vit. Edhe ka, do më thënë, interesim nga gjitha klubet që ka vajzë goxha talente që tashmë janë, do t'i shohim në ndeshjet e ardhshme. Ekipi kombëtar i femrave të Shqipërisë po i rrit rezultatet nga ndeshja në ndeshje brenda pak vitesh, kur edhe kampionati vendas po forcohet gradualisht. Pothuaj çdo qytet i madh ka ekipin e vet të futbollit për femra, si Vllaznia e Shkodrës, Tirana, Dajti, Kinostudio, Kuksi, Shkëndija, Durrësi, Elbasani, Dhe Dor, Dardania dhe Apollonia e Fierit. Kampionatin e parë ka fituar Tirana në 2009, pasaj 3 vjetresht e fitoi Ada Velipojës dhe 2 vitet e fundit, kampione kombëtare e futbollit për femra është Vllaznia e Shkodrës. Për Zërin e Amerikës, Ilirana Golli, Tiranë.